sweet. Sa është kjo bjerë? Baklava. Me rafieri, me rasin e fillimit të diskutimeve për projekt buxhetin e vitit 2024. Dhe paketës fiskale. Duke uruar dhe paketës fiskale, duke uruar që të gjithë kolegët e opozitës të reflektojnë e të kuptojnë që mikpritja shqiptare nis nga ëmbëlsia. Nice. Mua më intereson. Unë plotsova dëshirën. Mua më intereson ligji për TVSH-n e mëshjerave. Edhe TVSH-n e insekteve të mira, jo të kyre që vinë për dalë. Edhe të bletëve, kaq. Nena, faleminderit që na i solla. Ne po bëhemi gati që të miratojmë sa më parë të gjithë në punët e shtetit, transferimin e mbi 200 milionë euro rritje pagash. Të tjerë dhe vazhdojnë të rinë në përrrugë, në përkëtë. Ndërko, indeksimin për pensionat, mos e harro, dhe i në fund të vitit. Bonusin në fund vitit. Bonusin. Ndërko, mos harro një element tjetër, të gjitha ato lehtësira fiskale që janë për gjithë sektorët e rëndësishëm të ekonomisë, si do të përkthejnë investime konkrete. Edhe pagat për ushtarakët, për mjekët, për infermierët, për punojësit e policisë shtetit. Po unë me që jam antare Komisioni Sigurisë, duhet i them qikë më fort këto. Sidomos policinë, ushtërinë. Në të moment, sidomos në të moment, siguria merë një rëndësirë dhe qatë. Mirë. Në ndishtë një pas pak, do jemi online gjithë, do më thënë nga mbeja Komisioni Ekonomisë.